Pas ditën e sotme do të zhvillohet mbledhja e këshillit bashkiak. Pika e parë rendit të ditës është miratimi i shkarkimit të zotit Armand Tragaj nga sekretari i këshillit bashkiak Durrës dhe emërimi në këtë detyrë i zonjës Dorina Milaj. Juristi Tragaj është vendosur në këtë post në vitin 2015 si përfaqësues i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kjo është mbledhja e dytë në të cilën kërkohet shkarkimi i tij nga detyra. Herën e parë, 22 anëtar nuk e miratuan këtë propozim, 16 votuan pro dhe 2 abstenuan. E përcaktuar si pika e parë rendit të ditës, kësaj herë nuk priten surpriza. Burime zyrtare për Partinë Socialiste të qytetit bregdetar bëhet me dije se kjo pikë e rendit të ditës do të miratohet nga të gjithë këshilltarët e majtë.